Kemi patur presione edhe më të mëdha, kështu ka deklaruar shkurt krye Ministri Gruevski i pyotur nga gazetarët mbi vështrimin e fundit të partnerit të ti të koalicionit Ali Ahmeti të shtunën në shtypin ditor ku bënd të thirje për zgjidhjen e qështjes e emrit dhe antarësimin e vëndit në NATO. Nuk e kam zakon të komentoj kolumnat, e dinin që kush ka të drejt të japë mendimin e ti dhe të paraqes qëndrimin e vet. Ka të drejt edhe Zoti Ali Ahmeti, Branko Cërvënkovski, Lupqo Georgijevski, Tito Petkovski. Për fundimisht kam të drejt të thona të dhe për fajsuesit në dërkomtar, por kuptohet edhe unë kam të drejt të kem mendimin dhe qëndrimin tim për qështje të caktuara, por kam edhe obligim para qytetarve të Republikës e Macedonis, që edhe ajo që është qëndrim dhe mendimi imi, të mos e zbatoj pa mos i pyetur ato për mes referendumit të organizuar, ashtu që asë që kam për qëllim të pengoj dikën të mos shkruaj kolumna dhe të paracet qëndrimet e tia. Nuk mund të them se e shosi presion, sepse janë mësuar me presione edhe më të mëdha, deklaroj Nikola Gruevski, kryeminister. Ahmet i përmes një kolumë në shtypin ditor në vëndat të Maqedonas dhe Shqiptar i përkujtu i kryeministrit Gruevski se ka ardhur koha të zgjidhet qështja emrit dhe Maqedonia të bëhet antare e Natos.